Brandi Gjerman ka redizajn, vjen ekskluzivisht për tregun shqiptar në një showroom rreth 1200 metër katror dhe në një dyqan gift shop. Kare vjen rrisi në tregun shqiptar me një markë të re në fushën e mobilimit, ndriçimit dhe aksesor dizajn për shtëpi, hotele, bare dhe restorante. Kemi dhe pjesë artizanale, punime me dorë, të gjitha këto vjen nga Gjermania, nga Mëniu. Drejtori i kompanisë Kare Design, Peter Schoenhofen, thot se kompania sjell një përzierje të thjeshtësisë dhe luksozes në të njëjtën kohë. Ne jemi një firmë e re nga Gjermania me më shumë se 100 dyqane në gjithë botën. Në vendet e rajonit kemi hapur dyqan në Kroaci, Serbi dhe tani këtu në Tiranë. Vim me dy dyqane, sepse Shqipëria ka nga njëra anë formimin kulturor të njerëzve dhe thjeshtësinë. Karre nuk është për njerëz normal, por për ata që duan të jenë special. Kare Design vjen me showroom 1200 metra katror në kilometrin e 7 të autostradës Tiran-Durrës, si dhe me një dyqan në zonën e ish blokut, ku do të gjeni një larmishmëri produktesh për shtëpi dhe jo vetëm. Në Kare, larmishmëria e bën të vështirë zgjedhjen, por shumë të lehtë që të gjeni veten në stilin tuaj të arredimit.